Përshëndetje të nderuar përfaqësues të medias, të dashur bashkëqytetarë. Raporti i OSB Odirit e ka rrëzuar farsën e 30 qershorit në çdo aspekt. Raporti tregon se 30 qershori ishte procesi më problematik dhe më i pandershëm i dy dekadave të fundit. Për herë të parë në historinë e pluralizmit politik, kemi një raport i cili nuk flet thjesht për rregulla të shkelura dhe parregullsi teknike, po për krimet mirëfillta dhe veprimet të qëllimshme antiligjore të të gjithë strukturës elektorale në vend dhe për një shkatrim të qëllimshëm të së drejtës së popullit për të zgjedhur. Praktikisht, ky është një dokument i cili më shumë se një raport zgjedhor ngjan me një raport për një ngjarje kriminale. Ky është një raport që realisht përmban prova dhe fakte për të filluar hetime penale ndaj një sër personash dhe institucionesh. Siç konfirmon raporti, nuk ka ligj. Nga kushtetuta deri tek vet rregulloret e KQZ-s që të ketë mbetur pa u shkelur. Nuk ka institucion zgjedhor, nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tek numëruesit dhe vëzhguesit që nuk ka shkelur ligjin. Spari, raporti konfirmon se votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese dhe u mbajtën në shkelje të dekreteve të presidentit. Së dyti, raporti konfirmon se votimet e 30 qershorit nuk ishin zgjedhje dhe nuk patën asnjë lidhje me të drejtën e popullit për të zgjedhur përfaqësuesit dhe drejtuesit e pushtetit vendor. Ato ishin një farsë zgjedhore dhe tallje demonstrative me pluralizmin politik dhe me demokracinë përfaqësuese. Së treti, për të realizuar këtë farsë antikushtetuese dhe një partijake, u shkelin ligjet dhe çdo standard zgjedhor. Në mënyrë të veçantë, nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili portretizohet më shumë si një organ partiak se sa si një institucion i pavarur dhe i paanshëm kushtetues. I vetmi aspekt normal që ka gjetur raporti është që socialistët nuk janë rrahur me njëri tjetrin në qendrat e votimit Bosch. Pa hyrë në detaje dhe konstatimet qarta, dua të theksoj dy përfundimet kryesore të raportit. I pari, votimet e 30 qershorit ishin antikushtetuese, të paligjshme dhe të pandershme. Së dyti, votimet e 30 qershorit ishin një farsë moniste dhe përfaqësimit politik dhe shkatrim i demokracisë. Për këto arsye, 30 qershori ishte një grusht institucional për kapjen e pushtetit vendor nga Edi Rama. Ky grusht institucional u realizua sërish në bashkëpunim me krimin e organizuar. Nëse jo objekti vlerësimit të raportit, tashmë është një e vërtet e njohur botërisht se në mënyrë të qëllimshme kapjen e pushtetit vendor Edi Rama e ka bërë në bashkëpunim me kriminalë. Janë deri tani dy kandidatë për kryebashkiak të vërtetuar me të shkuar kriminale dhe pritën të tjerë. Për të kuptuar rëndësinë e këtij fakti, duhet kemi parasysh diçka. Në 30 qershor nuk ishte asnjë konkurrencë, nuk ishte asnjë garë. Edi Rama mund të mëronte këdo që dëshironte, pa u shqetësuar se sa vota do të merrte. Por edhe në këto kushte, zgjedhja e tij e natyrshme ishte krimi, ishin personat me rekorde kriminale. Edhe kur ishte i vetëm pas një garë, Edi Rama zgjodhi krimin. Edhe kur ishte i vetëm pas një konkurent, edhe kur vetë kandidoi, vetë votoi, vetë numëroi dhe vetë certifikoi, ai vodhi, manipuloi dhe shkeli çdo ligj e çdo standard.
Prandaj 30 qershori vërtetoi edhe një herë atë që Partia Demokratike e ka thënë fuqishëm. Me Edi Ramën nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Edi Rama është armik i zgjedhjeve, i pluralizmit dhe i demokracisë. Por 30 qershori tregoi edhe një vërtet tjetër. As me këtë KQZ nuk mund të ketë zgjedhje të ndershme dhe të lira. E thash në fillim dhe dua ta përsëris. Raporti i Odirit është më shumë se raport zgjedhjesh. Ai nuk rrëzon vetëm votimet e 30 qershorit. Raporti ka rrëzuar të gjithë shtetin e Edi Ramës. Raporti nuk është vetëm autopsia e zgjedhjeve të vdekura të 30 qershorit. Raporti është autopsia e kufomës të shtetit të së drejtës, të qeverisë popullit dhe drejtësisë, të cilat janë vrarë nga Edi Rama për t'i zëvendësuar ato me një shtet privat, autokratik, kriminal dhe personal. Raporti tregon se në Shqipëri kushtetut dhe ligj është vullneti personal i Edi Ramës. Raporti tregon se në Shqipëri shteti është vetëm një vegël në shërbim të vullnetit personal të Edi Ramës. Në autokracinë e Edi Ramës, shteti është një instrument privat i gjithë në shërbimin ekskluziv të Edi Ramës. Në shtetin privat të Edi Ramës, datën e zgjedhjeve nuk e cakton presidenti, si kurse e ka vendosur kushtetuta, por Edi Rama. Në shtetin privat të Edi Ramës, kushtetuet shmërin e ligjeve nuk e gjykon gjykata kushtetuese, por Partia Socialiste e Edi Ramës. Në shtetin privat të Edi Ramës, dekretet e presidentit, kryetarit të shtetit, nuk botohen në fletore zyrtare nga Ministria e Drejtësisë, si që kërkon ligji, por zhduken pa lëngjurëm, si që do Edi Rama. Në shtetin privat të Edi Ramës, KQZ-ja në shkelit ligji dhe të kushtetutës vendos të apriashtoj opozitën nga administrimi zgjedhor dhe ja beson këtë njerëzve të caktuar nga Edi Rama. Në shtetin privat të Edi Ramës, edhe partitë politike krijohen nga Edi Rama dhe atyre ju vjet i gjithë shteti në dispozicion për të krijuar fasadën pluraliste për autokratin Rama. Në shtetin privat Edi Ramës, gjykatat nuk vendosin bazuar në ligj dhe në shërbim të drejtësisë, por sipas dëshirave dhe për llogari të Edi Ramës. Në shtetin privat Edi Ramës, administrata publike dhe burimet shtetërore janë në shërbim të Edi Ramës, janë pronë e Edi Ramës. Në shtetin privat Edi Ramës, si që pa dhe dëgjoj bota mbar edhe nga përgjimet e bilt, edhe krimi është në shërbimin ekskluziv të Edi Ramës. Ky shtet privat dhe kriminal duhet shembur për të rikthyer në vend shtetin e së drejtës, demokracinë dhe zhvillimin ekonomik. E kam thënë disa herë që e keqja ka depërtuar aq thellë dhe ka shkatruar kaq shumë sa Shqipëria ka nevojë jo vetëm për të larguar Edi Ramën sa më parë, por për një ndryshim rrënjësor i cili do të zhduk pasojat e thellat këtij regjimi kriminal, por edhe të problemeve të tjera me demokracinë, ekonominë dhe qeverisjen që janë krijuar në 30 vjet. Shqipëria ka nevojë që të ripërqafoj urgjentisht vlerat e pluralizmit, demokracisë, ligjit dhe lirisë. Kjo kërkon një reform të thellë zgjedhore dhe një reform të thellë politike. Ky është prioriteti ynë i menjëhershëm. Ju faleminderit.